Zyrtar të Kombeve të Bashkuara, ekspert të klimës, aktivist të mjedisit dhe mbi 60 udhëheqës shtetesh mblidhen nesër në Kopenhag për një konferencë dyjavore për ndryshimet klimatike. Qëllimi i kësaj konference është arritja e një marrëveshje të zbatueshme për paktësimin e çlirimit të gazeve serë. Por për momentin mbetet e paqartë se sa mund të arrihet kjo në Kopenhag dhe si do të zbatojë një marrëveshje e tillë. Kolegja Isabela Çoçoli na sjell hollësi. Delegat nga Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera do të mblidhen në qendrën Bella të Kopenhagës për arritjen e një traktati që do të zëvendësonte protokollin e Kyotos të vitit 1997, i cili skadon në vitin 2012. Shumë përkrahës të këtij protokolli shkojnë në Danimark me shpresën se do të arrihet një marrëveshje e re e madhe me kushte të detyrueshme pas 2012-s për paksimin e gazit serë në dekadat në vazhdim. Përkrahasit e kësaj marrëveshje janë shprehur me optimizëm se nën presidentin Obama Shtetet e Bashkuara do t'i bashkohen marrëveshjes së re. No country is more important than the United States in resolving this climate change. Asnjë vend nuk është më i rëndësishëm se sa Shtetet e Bashkuara për zgjidhjen e çështjeve të ndryshimit të klimës, tha sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon para Komisionit të Senatit për marrëdhëniet me jashtë disa javë më parë. Por projektligji për ndryshimet klimatike i miratuar nga dhoma e përfaqësuesve duket se ka ngecur në Senat. Senatori demokrat John Kerry thotë se miratimi i projektligjit nuk do të arrihet para konferencës së palëve. To go to Copenhagen with an outline of where the Senate will be heading. Ne shpresojmë të shkojmë në Kopenhag me shpjegimet se ku qëndron projektligji ynë, të paktën në Senat. Analisti i politikës së klimës, Jake Schmidt, thotë se miratimi i ligjeve strikte për çlirimin e gazeve serë në Shtetet e Bashkuara është me rëndësi kritike për udhëheqjen e Amerikës në çështjet e mjedisit. Shtëpia e Bardhë thotë se presidenti Obama do të propozojë në Kopenhag shkurtimin me 17% të gazeve serë në Shtetet e Bashkuara deri në vitin 2020, që është në nivelin e vitit 2005. Një nga qëllimet e konferencës së Kopenhagës është miratimi i një traktati ndërkombëtar të detyrueshëm për vendet lidhur me ndryshimet klimatike. Ndërsa disa analistë dhe studiues mendojnë se kjo është e vështirë të arrihet, pasi protokolli Kyotos nuk ka patur atë sukses që duhet për të rinovuar, të tjerë thonë se kjo është e domosdoshme dhe plotësisht e realizueshme. Profesorja Graciela Shishilniski e Universitetit Columbia dhe bashkëautore e librit Saving Kyoto, të shpëtojmë Kyoton, tha në një intervistë për Zërin e Amerikës se objektivat e caktuara në protokollin e Kyotos duhet të mbeten në fuqi. Është e mundur të shpëtohet protokolli i Kyotos. Në fakt, protokolli vazhdon të jetë në fuqi pas 2012-s, por vetëm klauzolave të tillë skadon afati në 2012-ën. Pra, ajo që duhet bërë është e thjeshtë, të shtyhet afati i zbatimit të tyre. Shumica e shkencëtarëve thonë se veprimtaria njerëzore qëndron pas ngrohjes globale. Prandaj u takon njerëzve të ndryshojnë këtë realitet dhe ata theksojnë se politika dhe ekonomia bëhen pengesë. Mbetet për tu parë nëse politikanët u kanë kushtuar vëmendje studimeve të shumta dhe përpjekjeve të grupeve ambientaliste për t'i dhënë kthes ngrohjes globale. Më shumë se 4 vjet pasi uragani Katrina shkatroi New Orleans, qyteti po tregon shenja mëkëmbje. Popullata nuk është kthyer ende në nivelet që ishte para uraganit, por përpjekjet e rindërtimit dhe të turizmit duket se po triumfojnë. Këto ndërtesa njehen nga banorët vendas si shtëpitë e Brad Pittit, pasi parat nga fondacioni i aktorit Make It Right mbështetën ndërtimin e tyre. Ka rreth 20 shtëpi të tjera këtu në lagjen Lower Ninth Yard dhe fondacioni shpreson që eventualisht të sigurojë strehim për 150 familje këtu. Të gjitha shtëpitë janë miqësore për ambientin, të pajisura me panele diellore dhe të ndërtuara për të rezistuar erave të uraganit dhe përmbytjeve. Colin Foots thotë se shtëpia e tjera do të rezistojë goditjeve të tjera të uraganëve. Well, I should come through. Mund ta shikoni vetë, e gjitha është beton. Si shumë këtu, kjo shtëpi është ngritur në lartësi dhe arkitektët po eksperimentojnë gjithashtu me ide të tjera. Kjo shtëpi në të djathtë lundron, është ndërtuar mbi një anije, duke si shtëpi e zakonshme, por mund të ngrihet 3 presje 6 metra. Përmbytjet nga Katrina shkatruan lagjen Lower Ninth Yard, shumë shtëpi ende nuk janë rindërtuar. Shtëpitë e Brad Pittit qëndrojnë në kontrast me zonat e zbrasta përreth.
Turizmi punuan gjithashtu një rol jetik në mëkëmbjen ekonomike të New Orleansit. Alison Plyer është drejtoresha në qendrën e informacionit të komunitetit Greater New Orleans. Mbështetja nga gjithë Amerika që ka ndihmuar qytetin e New Orleansit është shumë e rëndësishme. Është e pallogaritshme sa shumë vullnetar kanë ardhur për të ndihmuar në rindërtimin e shtëpive, sa shumë kanë grumbulluar fonde për qytetin. Fondet private dhe shtetërore kanë ndihmuar New Orleans të përballojë recesionin më mirë se sa pjesë të tjera të vendit. Plyer thotë se niveli i papunësisë në qytet është gati 2% më i ulët se sa mesatarja në shkallë kombëtare. New Orleans po përparon. Ishte një katastrofë gjigante nga e cila ne duhet të mëkëmbemi. Ndoshta na duhen 10 vjet dhe kemi kaluar vetëm 4. Plyer thotë se popullata e New Orleansit është rreth 77% e asaj që ishte para Katrinës dhe ardhmja e qytetit varet në zhvillimin e atyre pjesëve që kanë mbështetur gjithmonë ekonominë e qytetit. Ajo që duhet të bëjë New Orleans është ndërtimi i infrastrukturës së transportit, portet e kurudhat. Këto janë jetësore për qytetit. Lumi Mississippi është një arterie transporti për një pjesë të madhe të Shteteve të Bashkuara. Ka shumë probleme që duhen kapërcyer, por New Orleans ka ecur shumë gjatë viteve të fundit dhe njerëzit këtu janë më shumë se gati të kthehen kohëve të dikushme.